mbrëma shikues të nderuar, është ky televizioni Spektri, në vazhdim do të ndiqni edicionin informativ. Kryetari i Partisë Demokratike në Shqipëri, Lulzim Basha, është përkrahur edhe nga shqiptarët e këtushëm. Përkatësisht, Ragmi Mustafa, kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare në Preshev. Mustafa, ndër të tjerash, është shprehur se ka udhëtuar për në Shqipëri me shok për të mbështetur demokracinë dhe se dëshiron ta shoh Shqipërinë sa më të mirë dhe uroi që demokracia të fitojë. Nga ana tjetër, Basha nënvizoi se në Preshev para 3 vitesh kryeministri aktual premtoi mbështetjen e shtetit shqiptar për arsim, njohje të diplomave, zhvillim social e ekonomik. Mirpo, sipas tij, asnjëra nga këto nuk është realizuar. Nga ana tjetër, kryeministri Edi Rama ka reaguar pas akuzave të kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha në lidhje me njohjen e diplomave shqiptare në Serbi. Në një postim në Twitter, kryeministri shqiptar shkruan se njohja e diplomave ka përfunduar, ka kohë Lulzim, mbaje kufirin e rrenave brenda Shqipërisë se naturprove, shkruan Rama në Twitter. E ne, shikues të nderuar, ndrojmë temë të informacioneve. Shoqata kulturore Dituria, si në Bujanovc, ashtu edhe në Preshev, po u del në ndihmë studentëve të ardhshëm rreth aplikimit për bursa për universitetet e Turqisë, e këtë e konfirmoi dhe Blerim Iseni, zëvendës koordinator i kësaj shoqate Dega në Bujanovc. Juftoj që të ndiqni materialin e përgatitur. Aplikimi i studentëve të rinj për bursa, të cilë do të studiojnë në universitetet e Turqisë, është duke vazhduar ende. Konkursi për aplikim është i hapur deri në fund të këtij muaji, aplikim të cilin mund ta bëjnë përveç se online, po ashtu edhe përmes shoqatës kulturore Dituria, si në Bujanovc ashtu edhe në Preshev. Që nga një marsi i këti vitit, ne kemi ofruar në nxënësve të shkollave të mesme dhe ato që kanë diplomu dy vite më herët, kemi dhënë ndim për skenimin e dokumenteve dhe përgatitjen e regjistrimit për bursë në Turqi. Kemi bajtur edhe një prezentim në Preshev që kemi dhënë pak informacione më gjera nga njerëzit kompetencion që apen këto ndima edhe ka qenë informacion shumë me rëndësi ata që kanë morë pjesë edhe po shpesojmë që kjo ndimes e jone të ketë arritur tek nxënësit që kanë apliku. Kushtet kanë qenë se tash është edhe fundi i përmbyllës a fatit për në bursë të qi, ka qenë dyftesat për vitit parë dhe i në tretin, edhe një vërtetime nga shkolla që është në zansë i regullë, fotografi dhe një referens nga një organizat jo qeveritare se kemi dhënë edhe ne referenca nga në ynë, si ndimes për në zansit edhe azim me njohjet këto certifikatët që kanë pasë. Si pas Isenit, studentet e ardhshëm të cilë do të studiojnë në gjuhën turke, vitin e parë do të akushtojnë mësimit të po kësaj gjuhe, derisa ata që studiojnë në gjuhën angleze, dy vitet e para do të meren me përvecimin e që të dy gjuhëve, asaj turke dhe angleze. Në dëndësit ka mund edhe nga shpime, bë është linku që mund të aplikojnë atë aplikacionin, kam mujtë edhe mi skenu vetë ato, po ne si shoqate kemi marrë pak, që më thomë përsi për e kemi marrë për më ndimu me ato që a i dimi nëj, që mos të ngecin ndë një dokument ose diqka që i nevojitët. Du është i gjithës tre spari, tre fakultete dhe në tre vendet ndryshme, ose në një vend në qytetë, po themi Istanbulën ose në Ankara, po duhet nga studentët e Luginës duhet të aplikojnë për fakultetet që janë një dirën ose dikon që janë jashta Istanbulët dhe Ankaras, sepse ka konkurencë shumë të madhe për Istanbulët dhe për Ankara.
viti parë është domosdoshëm që ta mësoj gjuhën apo si shkon? Viti parë është obligative me mësu gjuhën një vit. Nëse ka fakultetin edhe anglisht, do të mësoj edhe një vit anglisht. Një vit turqisht edhe një vit anglisht. Shoqata kulturore Dituria, që nga themelimi i saj ka kontribuar në shumë sfera me karakter edukativ, kulturor, humanitar e argëtues. Kjo shoqat veprimtarinë e zhvillon si në Preshev ashtu edhe në Bujanov. Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić ka deklaruar se Serbia është për Bashkimin Evropian, por edhe për marrëdhënie të mirë me Rusinë. Serbia është e përkushtuar për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian, por do të punoj sa më shumë për të përmirësuar marrëdhëniet me Rusinë. Një aleat tradicional është shprehur Vučić në një intervistë për agjencinë e lajmeve Reuters. Serbia është në rrugën e saj europiane dhe ky është qëllimi ynë strategjik. Ne duam që shoqëria jonë të formohet në përputhje me vendet më zhvilluara të Evropës perëndimore, ka thënë ai. Të nderuar shikues, në vazhdim ndër të tjera do të ndiqni. Gjuriç, Serbia do të pengojë formimin e ushtrisë Kosovës. Ministri Xhafaj ka theksuar se policët do të jenë larg zgjedhjeve. Grupi parlamentar i LSDM-s ka grumbulluar 29 shkrime me të cilët për kryetar të parlamentit kanë propozuar Talat Xhaferin, deputetin e BDI-s. Këtë e kumtoi Petre Shilegov nga LSDM. Ai në një konferencë për media ka deklaruar se pika e rendit të ditës ku duhet të votohet përbërja e komisionit për zgjedhje dhe emrime po bllokohet nga vet VMRO-DPMNE-ja, të cilës ju pranuan të gjitha kushtet për këtë komision duke marrë 6 antarë dhe kreun e tij. Ky komision aktualisht është i pavlefshëm, andaj edhe kemi dorëzuar iniciativë me 20 deputet për zgjedhjen e kreut të kuvendit Talat Xhaferin, deklaroi Shilegov. Ndërsa, Lëvizja Besa vazhdon që të interesohet për të marrë postin më të lartë në Parlament të Maqedonisë, edhe pse dy partit më të mëdha të shumicës parlamentare sot shpalosën pajtimin e tyre për të kandiduar Talat Xhaferin e BDI-s për postin. Antar të kësaj lëvizje, e cila ka 5 ulse në Parlament dhe e cila ka premtuar ato për të mbështetur në Parlament qeverinë në pritje të Zoran Zaevit, than se nuk e kanë përkrahjen e lëvizjes së Bilal Kasamit. Vendimi i fundit i kryesisë qendrore është që Lëvizja Besa të del me kandidat të vetin për krye parlamentar dhe së shpeti do e zyrtarizojmë emrin e kandidatit ton. Ne nuk e përkrahim kandidaturën e Talat Xhaferit për krye parlamentar, ka deklaruar zëdhënësi kësaj lëvizje Orhan Murtezani. Drejtori i të ashtu quajturës zyrë për Kosovën në qeverinë e Serbisë Marko Gjuriç ka deklaruar se respekton vendimin e përfaqësuesve serb që të kthehen në kuvendin e Kosovës dhe se përkundër rrethanave të vështira aktivisht do t'i kundërvihen formimit të ushtrisë së Kosovës, transmeton Kohanet. Përfaqësuesit serb tani edhe publikisht do të jenë kundër dhe do të bëjnë çdo munden institucionalisht që të mos ndodh formimi i ushtrisë. Këtë duhet ta përkrahim, ka thënë ai për RTS-n. A i ka theksuar se Prishtina ka pasur për qëllim të amarë mandatet deputetve serb nëse ata mungojnë më shumë se 6 muaj. Kanë dashur ta shfrytëzojnë mundësin ligjore që t'ju merren mandatet. Përfaqësuesit serb po gjenden dhe po gjejnë mënyra për të penguar Prishtinën që t'i bëjnë pafuqishëm dhe të pengojnë formimin e ushtrisë, ka thënë Gjuriç. Gjatë një takimi me krerët e policisë së shtetit, ministri i ri i punëve të brendshme i Shqipërisë, Fatmir Xhafaj, foli për sigurinë e zgjedhjeve. Ai tha se do të jenë të lira, ndërsa paralajmëroi penalizim për policët që përfshihen në proces. Edhe pak muaj na ndajnë nga mbajtja e zgjedhjeve parlamentare të 18 qershorit. Prioritet tjetër kryesor i punës sime si ministër i brendshëm do të jetë që çdo veprimtari që do të zhvillohet në kuadër të procesit zgjedhor dhe parazgjedhor të jetë një veprimtari në shërbim të përkryer të zhvillimit të zgjedhjeve në respektim të afateve dhe procedurave të parashikuara nga ligji. Ai që pritet nga të gjithë faktorët ndërkombëtar dhe vendas është paansia e kryerjes së veprimtarisë së ministrisë në këtë proces, përaq sa asaj i njeh përgjegjësi ligji. Kjo do të jetë kryefjala jonë. Do të ndëshkohet të rënd çdo përfshirje apo çdo rol tjetër i policisë që të i kalon kompetencat e përcaktuara nga ligji. Zgjedhjet janë të qytetarëve dhe policia i përket qytetarëve. Ndaj, nuk do të lejojmë që policia të ndikojë në këtë proces të shenjtë.
Aspirata jon është zgjedhja të lira e të ndershme, tha Xhafaj. Shikues të nderuar, ne këtu përmbyllim këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe mirëmbëjtje.